Takimet e buxhetimit me pjesëmarrje kanë vijuar me banorët e njësisë administrative Voskop. Në këtë takim i pranishëm ishte nënkryetari i bashkisë Kletion Kita, i cili u shpreh se brenda 2 viteve janë kryer një sër punimesh në këtë njësi, por ngelen ende punë për t'u bërë. Ju e keni parë që në njësitë tuaj administrative, në gjitha fshatrat, bashkia e Korçës, së bashku me ndërmarrjen e shërbimeve publike, kanë ndryrë në çdo fshat për të përmirësuar infrastrukturën, kanalet kuulluese dhe kanalet vadice. Kjo punë që voluminoze që është bërë gjatë këtyre 2 viteve nuk është bërë në 27 vjet të marra së bashku. Ndër problematikat kryesore për të cilat shtruan kërkesë banorët, ishin mungesa e ndriçimit publik, tensioni ulët i rrymës elektrike, bllokimin e kanaleve kulluese, si dhe mungesën e një kopshti në fshatrat Goskovlart dhe Poshtë. Ndërsa banorët e fshatit Dërsnik kërkuan asfaltimin e rrugës Dërsnik-Polen, si dhe ngritën shqetësimin për mungesën e ujit të pishëm. Po e para është uji. Unë s'kam ujë, unë s'kam shkolla, unë s'kam kopësht, unë s'kam rrugë, unë s'kam shtylla për drita, unë nuk di sa të numëroj, për ndaj po them. Rryma energjisë elektrike në të gjithë fshatin Goskovë, Sipër, nuk e kalon 180 volti. Kemi dritat e rrugëve, kemi tapit e tokave, me dhe ujnë e pishëm, 50 metro larkë është linja këtë lidhemi. Në përgjigje të tyre, Kita tha se bashkia ka marrë masat për vendosjen e 1000 ndriçuesve në njësitë administrative, ndërkohë që dhe kërkesat e tjera do të jenë në prioritetet e tyre. Bërë një procedurë për blerjen e 1000 ndriçuesve të rinj. Pjesën e pastrimit të kanaleve kulluese dhe vaditës, edhe këtë pjesë kemi bërë shumë pastrime kanalesh në të gjitha fshatrat. Në rastin e Goskovës duhet ta verifikojmë ndërmarrjen e shërbimeve publike. Jemi duke punuar dhe duke nxjerrë të gjitha ato çfarë duhen për njësitë tuaj administrative në lidhje me ujin e pishëm. Prandaj, ne kemi vënë në plan që të bëjmë të gjitha projektet e ujësillësit për të gjitha fshatrat, jo vetëm në njësinë administrative Voskop, por në gjitha njësitë administrative, të bëjmë gjitha projektet dhe të gjejmë mënyrat e financimit. Si pas Kitës, me përparësi do të zhije dhe ndarja e tapive të tokave për këta fermerë.